A ki shpresë Shumë Klodi më interesant kthy kjo. me to? Nuk se po na bashkë jena, s'është Po jam. du me thonë, me dalë edhe më sqaru edhe me vazhdu me ta? A mendon që nuk ka me të pritë edhe shumë mirë? Po Realisht. se di. A ki shpresë më bashku? Ti Kur thotë më bashkë jena ka dalë? Vajz Po mos sqaru me të, ë? Nëse, dëgjon. Të shko diçka më interesant. Që për shembull, veç një thirrje më ka ardhur. Unë me të thonë drejtën, nëse unë pe kthej vetën, Nga nështë. nëse mu më kish ndodhur që kjo gjë, Nuk ishe këtu. a? S'kishe vazhdu. Normal që ju, po a, prap edhe nuk në televizor nuk e kisha zgjidh, zgjidh, apo kupton? Ah, no. Apet, unë e mendoj që unë edhe Lapit i kum thonë kur i ka ardhur mesazhi i Matildës, më thonë what the fuck, atë kur një tem unë pa më parasysh, apet burrit tem ja kisha majt krahin në sy tjerëve, apo kupton? Mhm. And she did it very well, apo kupton? Pra, praktikisht, Eliona po thot, si që i kam thënë edhe Labinotit, e, po thëm edhe ty, që femnat e juve me ardhë kështu me bo horë në televizion, unë a di që e kisha bo burrit tem, e kisha qu në qiell. Bë, ose ende ma praktikisht po thot, unë jo ma e mirë, Allah, le ato, vetëm, hajde këtu është rona, sepse duhet rregulluar gjëra, duhet e, vazhduar skenari. A pe kupton Klodi, as pe kupton se di, apo ndoshta edhe s'pe pranon skenarin. Shih.